çështës pubertetit dhe të përgjithsisht sjelljes Kurtit. Unë mendoj se ka dhe një trajt tjetër kjo që po ndodh në Kosovë dhe që është ka të bëjë me vetëqenien e Albin Kurtit si politikan dhe të gjithë atij brezi që ai ka sjellë në pushtet, që është një thyrje kulturore në krahasim me brezin paraardhës politikanëve. Kurti po të shihet si politikan është një njeri i cili ka çmitizuar, thonjza, konceptin e luftës në mënyrë thellësisht negative, mendoj unë. Ka ngritur një aparat. Pati këtë ajo shumë vlerë apo antivlerë? Unë thash thellësisht negative. Negative, prapë diamet, okay, më dakord. Thash thellësisht negative. Dhe do të mundohem ta shpjegoj. Ka ngritur një aparat logjik dhe propagandistik të ndërtuar mbi debatin që zakonisht i takon shteteve të konsoliduara që kanë këtë lloj luksi të ngritur thuajse ekskluzivisht mbi luftën kundër korrupsionit, pra mbi fenomene negative në shoqërinë kosovare, të cilat natyrisht nuk mungojnë siç nuk mungojnë edhe në shoqërinë shqiptare. Dhe ka shpërfillur, si të thuash, gjithçka ka të bëjë me kontribute shumë të prekshme që zoti Tahiri vurin duke me plot drejt kanë përshtypjen të gjeneratës më parshme të asaj që quhet gjenerata e luftës, e cila e mori vërtet Kosovën të shkatëruar dhe e ka ndërtuar e solli deri në pikën ku është tani, të paktën me një situatë të brendshme objektivisht ende të brisht dhe në progres së sipër, por të paktën me një kuadrat, një aparat aleatësh që qëndrojnë përballë dhe që ishin shumë fuqishëm në çdo lloj momenti. Ndryshimet ju zotë Tahiri dhe mentori vut duke në lidhje me krizat më parshme mes elitës politike kosovare dhe aleatëve perëndimor. Besoj se këto janë diferencat që ju nxorët janë realisht thelbësore, sepse dhe këtë çështje e taksës, dhe ajo e demarkacionit. Mendoj se kanë qenë probleme të cilat janë menaxhuar në kanale politike, në mënyrë diplomatike, përgjithsisht të pranueshme, dhe pa këto irrupsionet dhe këto shpërthimet që ka aktualisht Albin Kurti ndaj amerikanëve dhe europianëve perëndimorëve, të cilat janë gjithçka mund të jenë përveç se menaxhim i një politike të jashtme të një shteti i cili ekziston ekskluzivisht sepse partnerët ndërkombëtar kanë bërë dikur në 99-ën një gest të madh historik dhe po e vazhdojnë ta bëjnë atë në trajta të tjera, duke e mbajtur Kosovën të gjallë në kufit e sotëm. Vetëm aksion ushtarak i NATO-s që në ngritja e saj dhe i vetëmi aksion sulmues, sepse NATO është organizatë mbrojtëse, nuk diskutohet, po patjetër. Nuk është sulmues, në thelb. Sokol, shpesh kemi evokuar në këtë tavolinë se si ka disa trajta për mendimin tim të ngjashme mes karakterit delikat dhe shumë sfidues të asaj çka ai që quhet sot brezi i luftës kaloi në kohën e Rambujes dhe një moment shumë delikat kur duhet merë një vendim për të ardhmen e Kosovës dhe kësaj që po ndodh sot. Unë mendoj që ai ka qenë një vendim shumë më i vështirë se sa ky sot, sepse ai vendim merë në një vakum që konsiderohej Kosovë, po që s'ishte asgjë, sepse praktikisht... Jo, dhe ishte edhe gamble, ishte edhe bitxosh, se mund vinte Serbi dhe ta firmosën marveshë. Ishte një teritor për cilit... Dhe nëse e firmoste, një bombardime s'do kishe, dhe dyta s'kite mo për pavarësi. Një milion njerës, dhe s'kishte ende bombardime. Pro pra, do të thotë, vendimi i atëhershëm, firmost një ju se ata nuk do të pranojnë, mua më duket në trajta tjera dhe natyrisht në kontekste krejtë të ndryshme nga i djeshmi, me sfidën bëni ju detyrat tuaja të shtëpisë, silluni mirë në mënyrë që Vuçiçit t'i heqim gurët e fundit të pengmarrjes që ai mund të ketë në tavolinë ndaj Kosovës. Ndërto më kryesori ai i asociacionit. Okej, okay, dhe situatës në veriun e Kosovës, sepse janë të lidhura me tyre, dhe politika refraktare dhe politika mur me mur e Albin Kurtit, duke të pretenduar të jetë puritaniste, nacionaliste, patriotike dhe gjithë epitetet që ne dëshirojmë, po rezulton një politikë tërësisht e dëmshme sepse po krijon një situatë inkandeshente, komplet jo produktive, që po e vendos Kosovën... Po jep Vuçiç karta që ai nuk i priste t'i kishtë ndorë. Kosovën e sotme, përballë sekretarit shtetit, cilin Kosova quan naiv, po e vendos për balë Amerikanëve të cilët zoti Kurti vetë, dhe kjo është një marri, thonë Shkodër,
Zoti Kurti aludon se edhe mund të ikin, se nuk dihet, ndofta ne edhe mund të fitojmë me ushtrinë serbe. Nuk do ta paragjykoja. Nuk do ta paragjykoja. Domethënë, vetëm ta evokosh këtë lloj mundësie, do të thotë të evokosh fundin e shtetit që ti drejton. Dhe sërish Kurti vazhdon një kurs i cili është ai i blerjes kohës. Nga marrveshja e Ohrit. Dhe deri tani, Kurti po blen kohë, sepse Sokol, unë jam mëse i bindur që Kurti është konsekuent me premtimet. Më falë, duhet të kesh një qëllim vetë vete, për qaj e do kohë? Më falë pra të po mundon të them. Po si është poshtoj një pytje, për qaj e do kohë? Është një politikan që ka premtuar që në fushatet elektorale, që dialogun e kanë vëndin e gjasht. Shtap? Nuk e di. Ta shikon të porin. Po, tani ai nuk mund ta pranoj që i ka dalë vendin e parë sepse aty duhet jetë objektivisht. Kosova duhet zgjidh statusin dhe marrëdhënien me Serbinë për të shpërthyer një zinxhir efektesh pozitive që ajo do të ketë mbasi ta ketë bërë këtë gjë. Dhe ai e mban situatën të ngrirë. Ti pyet për çfarë? Unë mendoj që të dy krerët politik që takohen pa i dhënë dorë njëri tjetrit në të gjitha kryeqytetet evropiane, po luajnë për llogari të opinioneve të tyre të brendshme. Po jo, e di çam Vuçiçin. Po luan me Kurti. Se edhe pak ditë më parë, sepse 2-3 lëvizje, cilat ndoshta po ne si gazetar nuk besojmë te koincidencat. Mm-hmm. Ne besojmë te timeline, te koherenca e gjërave. Mm-hmm. Pra doli Kurti dhe tha për zgjedhjet Kosovë, tha pasi të ndëshkohen elementet kriminal. Po një dhëndi del Vuçiç dhe thot, zgjedhjet duhet shtyhen, thot, derisa të filloj asociacioni. 2-3 ditë më parë, doli Zoti Kurti dhe tha, Rama tha, t'ja qoj tha Vuçiçit, tha, propozimin e veta për Shefën dhe Bujanocin. Dhe 2 orë më pas, del sërish Vuçiç, i cili thot, Zoti Rama nuk mund për propozime se nuk është pjesë e grupit negociator. Sokol, unë jam bindur për diçka, Sokol. Edhe nëse janë koincidencë, janë koherencë këto dy veprime njëra tjetrën. Dhe nëse Zoti Vuçiç e përdor për shkak krizës madhe që kanë Beograd. Unë jam i bindur që të dy këta politikanë. Zoti Kurti për çfarë? Se në koj ka kuotat, duhet i ketë kuotat e larta në Prishtinë sot. Se do flasim të dy këta politikanë në pikën e asociacionit po luajnë secili nga perspektiva e vet. Albin Kurti ka hedhur bomba tymuese kunder asociacionit. Vuçiç e di që pas asociacionit rruga për të është një malore e fort, sepse nuk do të ketë më që kushtet i kërkoj Kosovës në tryezë. Do të duhet pranoj me plan franco-gjerman, me... Quhet si duhet, do të pranoj. Do të skontoj pikat e tjera dialogut cilat janë pending.